jasë mundjet që parandalohen tek vajzat dhe gratë vetëm me një kontrol rutinë. Një grua nën apo një vajzë e shëndetshme duhet të ketë pjesë të rutinës së saj të kontroleve të paktën një herë në 6 muaj, një vizitë tek mjeku ginekolog. Duhet të kryej gjithashtu periodikisht ekzaminimet që këta mjek specialistë rekomandojnë për të evituar që nga patologjitë më të thjeshta sëmundjet seksualisht të transmetueshme dhe deri kancerin e qafës së mitrës, i cili nëse nuk kapet në kohë mund të ketë pasoja fatale. Mjekët pohojnë se janë 10 raste të grave dhe vajzave që neglizhojnë këto ekzaminime duke dëmtuar rënd shëndetin e tyre. Kemi raste të cilat paraqiten në spital me infeksione shumë të rënda, pasi kanë lënë për një periudhë të gjatë pa trajtuar. Ashtu si kurse numri atyre që kryejnë periodikisht pap testin pas moshës 25 vjeç në Shqipëri, mbetet ende i ullët. Ekzaminime duke filluar nga vizita e thjesht, ekot e barkut apo vaginale si dhe pap testi janë shumë të rëndësishme për t'i garantuar grave dhe vajzave ruajtjen dhe përmirësimin e shëndetit riprodhues dhe seksual, janë shprehur mjekët. Ata pohojnë se një grua e shëndetshme sjell në jetë një bebe të shëndetshme, ndërsa pohojnë se rastet e çifteve që nuk sjellin dot në jetë një fëmijë në momentin që duan, pikërisht si pasojë e patologjive që mund të ishin evidentuar gjithashtu, janë jo të pakta. Mjekët ginekolog nga ana tjetër insistojnë se kryerja e pap testit mbi moshën 25 vjeç duhet të bëhet detyrimisht nga vajzat dhe gratë. Ky ekzaminim mundëson parandalimin por dhe kapje në kohë të kancerit të qafës së mitrës, i cili është i trajtueshëm në fazat e para dhe mund të jetë fatal nëse kapet në stadet avancuara, sqarojnë mjekët.